Një takim i paralajmëruar më 5 maj ka trazuar rajonin. Bota serbe u përmend si koncept për herë të parë në shtator të vitit 2020, derisa u rikthye sërish si ide pas një takimi në mes të presidentit serb Aleksandar Vučić dhe liderit serb në Bosnjë dhe Hercegovinë Milorad Dodik. Ata kanë rënë dakord me patriarkun Porfiri që më 5 dhe 6 maj në Beograd dhe pjesët e tjera të vendit të mbahet kuvendi i madhi pashkove të Serbisë dhe Republikës Serbska. Ekspertët kanë teoritë e tyre se çfarë mund të ndodhë në ato data, duke filluar nga mbledhjet miqësore, deri tek planet më mizore të liderve. Çka thonë njësit e sigurisë dhe analistët, sa rrezikohet rajoni dhe çka pritet të ndodhë. Do të flasim me Fetaze Inullan, ekspert i sigurisë, si dhe zotri Sadri Ramabajen, analist, të cilën do ta kemi në lidhje direkte. Fillimisht, përshëndetje zotri Inullan. Përshëndetje nderuam për juve dhe shikuesve juaj. Është përmendur që nga, si që ta më dhe në këtë fillim të këtë emisioni, që nga viti 2020, por që së fundmi ka që një reagim i analistës amerikane Sander, e cila na e sjelli në mendje këtë dhe gjithashtu ta detaje për datën 5 maj. Në realitet, zotri Zeynullahu, qka është bota sebe dhe sa e afekton kjo Kosovën? Në fushën e sigurisë, kove të fundit ka levizjet maja edhe ka veprime qoftë në fushën e luftës hibride, apo edhe në luftës proxy, që i quim ne, për arsye se ne shohim situatën globale të sigurisë, e cila ka lëvizur prej binarve, edhe pikërisht kjo i prinë lufta në Ukrainë, konkretisht, ose agresioni rus në Ukrainë, edhe kjo, pse jo edhe në Balkan, dhe më thonë kjo nxitja nacionaliste, apo edhe epshi i politikës sërbe këtë rast që të bëj trazira apo të bëj edhe veprime kontradiktore me politikën përëndimore është aktuale. Po, në vazhdim dua që të vë komunikimin me zotrin Ramabaja, përshëndetje fillimisht mirë se vini. Përshëndetje ju dhe... Atëre nderuar, mund të na flisni më shumë lidhur me këtë në pikpamjen politike apo të sigurisë, cila duhet na shqetësoj më shumë? Po, projekti, respektisht platforma politike e Serbisë me ekodua me emin Bota Serbe, është zëvendësimi i projektit të njohur që prej Garashaninit, e që ka të bëjë me zgjerimin permanent e ekspansionin serbë. Që më herët quaj Serbi e Madhe, ndërka që për një loj eufemizmi, sot e quajnë Bota Serbe. Ata që është e vërteta kanë punuar jo vetëm thjesht për 27-orit vitit 2020, si që e theksuat ju, por gradualisht që prej shenjave të parat që i peshi në vitet 90-at shekullit kaluar për shkërmoqin e Jugoslavisë. Procesin e shkërmoqjes e Jugoslavisë kishin zëvendësuar me idetë për zgjerimin e hapësirës jetike serbe, duke ju rikthyer shekullit 19, atë që kishin bërë në fillim të luftës ruso-turke të vitit 1875-77, të viteve 1875-77, me zgjerimin në jug, pas naturisht pengesave që kishin nga Austro-Ungaria për zgjerim në perëndim, tashmë e kanë rikthyer vëmendjen pikrisht aty ku nuk kanë mundur të zgjerohen në shekullin 19, pra në perëndim. Gjatë procesit shkërmoqjes e Jugoslavisë arritën që të imponojnë krijimin e qoftë edhe mbi gërmadhat e genocidin në Bosnë, Republikën Serbska. Ndërka që me këtë projekt të botë të serbe, ata të thjesht duan të bëjnë anshlusin, respektisht aneksimin e kësaj republike, bashkimin e saj në Serbinë, duke përmbyllur procesin e zgjerimit në perëndim. Po, zotri Ramabaja, por sa reale është pikrisht kjo? Sa reale është kjo shpallje duke ditur se Kroacia dhe Mali zitash më janë antarët të NATO-s? Se sa është Mali zi antari NATO-s e pam këto dit, në gjithat përfaqësuesit politik të Mali të zi votuan kundër procesit të aderimit të Kosovës në këshilin e Evropës. Ndërkaq, fakti se Mali zi ka pësua një lloj pushtimi të butë nga Serbia,
flet në favor të krijimit të botës serbe në proces, dhe por edhe hapjes kësaj rrugë nga vetë perëndimi, që është e vërteta, sepse sjellja e perëndimit dhe diplomacisë perëndimore ndaj Serbisë në këtë mënyrë siç është vepruar për dy dekada rresht, por me theks këto dy vitet e fundit, flet se buta serbe ka një lloj si thush miratimi të heshtur edhe të një pjesë të mirë të diplomacisë perëndimore. Zotri Rama Boja, a do ta kishte një qëndrim të tillë mali i zi në qoftë se nuk do të bente pushteti i ciliron vitin 2020 nëse nuk gaboj Milo Djukanovic? A do të ishte kjo situatë? Milo Djukanovic dhe formacioni ti politik dhe mbështetësit e ti ishin gati thujse arre fort për të përballuar zgjerimin e projektit të botës serbe në malin e zi. Ndërkaq, për fatin e keq tonë, në krye të malit të zi erdhi një kryeministër me një emër shqip, i hapi rrugë pushtimit të butë serbisë të malit të zi fillimisht për mes një nënshkrimi absurd me kishën ortodokse serbe dhe pastaj me aliancën e çuditshme të formacioneve të njohura botërisht si pro-ruse dhe pro-serbe, respektivisht çetnike. Sot në krye të kuvendit të Malit Zi kemi një çetnik të njohur, një vojvod, ndërkaq e pam deputetet serbe në Këshillin e Evropës atje, natyrisht votojnë në përputhje me bindjet e tyre politike dhe qoftë në të bien veshëm qoftë edhe në politikat e NATO-s për rajon. Po, zotri Zeynullahu, por kur flasim për operacionin që mund të përfshi kjo botë serbe, bëhet fjalë për operacione ushtarake apo politike më shumë? Zakonisht operacione politike, domethënë operacione ushtarake i paraprin operacionet politike. Këtë rast ne kemi përpara sfidat të cilat janë zgjedhjet në Këshillin e Evropës, po mendoj me Bashkësinë Evropiane, gjithashtu i kemi edhe zgjedhjet në nëntor të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Kemi procese përpara të cilat politika serbe din të shfrytëzojë këto momentume. Njëjtën kohë, siç e patrecoi edhe zotëri Rama Boja, situata e brisht në Bosnjë, po edhe situata politike kush qëndron tash në qeveri në Malin e Zi, këtë rast në shtetin Malin e Zi, këtë rast kemi të bëjmë një favor të proceseve që mund të shkojt deri te ajo që pritet ose si shka deklaruar edhe vetë përfasusi e Fondacionit për mbrojtje në demokrasisë në Washington, që nuk kupton që mund të jetë një lëvizje këtë rast në pjesën e Bosnës, ose Republikën Srpske. Ushtarake, thuani jo? Mendoj që ushtarake vetëm ato strukturat në Republikën Srpske janë, egzistojnë edhe zërtare. Po, flasë për pjesën poshtë Srpske, po, dhe zëmë Kroacijën e Malin e Zi, Kosovë dhe Kosovë. Saj për këtë Malin e Zi, në kontestin e sigurisë, besoj që nuk do të këtë ndonjë levize, për arsysë se aja do të merët para prakish vendim politik, që të largohet nga mos jetantare NATO-s, për arsysë se ne jedim gjithë se tash Mali Zi është pjesë antare NATO-s, kështu që nuk besoj që një levizit të tijil do të alejën të vetë populata e Mali Zi, për arsuj se është mundi madhë, ne jedim gjithë që është mundi madhë që të procesi për antarësimin e NATO. Aktualizimi i botës sërbe, a do thëtë se në një formë si kurse po i para prinë të gjitha ndryshime të cilat pritët ndodhen në kuptimin e politikës edhe europiane, po edhe zgjedhjet në Amerikë, si kur një plan të cilën tenton të ndjekë Serbia në të ardhmen pas tyre zgjedhjeve? Po, historikisht, këta zakonisht politika sërbe gjithmonë ka insistuar në një Serbi të madhe, apo të ashtë si pequjmë edhe bota sërbe, por kjo nuk është risi, edhe nuk është diçka që ka ndodhë vetëm e ditëve të sotë, po ka qenë edhe më heret, por realisht kjo unë e mendoj që humbja e betejes në Këshillin e Sigurimit këtë rast, po mendej gjithashtu edhe në procesi i Kosovës në Këshillin e Evropës dhe shumë proceset tjera, jënë shgënyse për qeverinë sërbe. Dhe thuani se i ka trazua një lajmë i tjilë dhe... Unë mendoj që janë pe dy kontëve shokët qështje, një arsytemi politikës aktuale në Sërbi,
që të deklarohet ose të kërcënojnë një farë forme botën evropiane, apo që do të ketë trazira, apo do të ketë një disbalans mes asaj se a do të jetë Serbia në talme pjesë këtë rast strukturave pro-perendimore, apo këtë rast të jetë pro-lindore, apo e afërt me Rusinë. Zotri Ramabaja, çka do të ndodhë më 5 maj? Është paralajmëruar një takim në mes të presidentit serb Aleksandar Vučić dhe liderit serb të Bosnjë-Hercegovinës Milorad Dodik. Që është vërtet është paralajmëruar më 4 dhe 5 maj kuvendi madh i Bashkëve, në cilin ata presin që të bëjnë hapa konkret drejt krimit të botës serbe dhe mund të shpallin krimin e botës serbe, respektivisht hapin e parë drejt krimit të saj, sepse kemi të bëjmë me përpjekje imanente për rishikimin e Daytonit në Bosnjë, ndërka që një javë më parë, Monsignor Profesor Dr. Franjo Topić ka publikuar në institutin e njohur të Ljubljanas IFIMES për studime balkanike dhe të lindjes afërm, një analizë të gjatë, cilën instituti që drejtë rejone ka përkyve në Shqipë dhe ka publikuar me titullin Modeli Zvicaran për Bosnjën dhe Hercegovinën. Në këtë propozim të ri të risikimit të Daytonit, është para parë që Bosnja të ketë mundësin e mbijetesës duke u rishikuar në përkusje me modelin Zvicaran të krijimit të kantoneve të reja, respektivisht ndarjes së Bosnjës në 9 kantone, 3 për se cilin etni. Në rrasë se nuk do të ndodhë kjo, Republika Srpska mund shkoj drejt shkutjes dhe krimi botës sërbe do tjetë fakti kryur. Për ne shqiptarë që është e vërteta nuk është, si të thuash, nuk bje djeli në tokë në rrasë se e përmbyllë procesin e shtetë ndërtimit respektivisht shtetit kombë Serbia, nëse ajo nuk do të kishte, si të thuash, synimet qarta aneksuese, sidomos për vendimin e Kosovës. Po, në fakt edhe kjo është e pyetja që deshta ta drejtoi. Nëse shkputet Republika Srpska, a aktualizohet diskutimi mbi ndryshimin e kufive në mes Kosovës dhe Serbisë? Shkputja e Republikës Srbe nga Bosnja në kupton automatikisht shpërbërjen e Bosnjës dhe Hercegovinës. Dhe e hap kutinë e Pandorës të rishikimit të hartës politike të Evropës jugendore. Nuk është rastishme që në këtë drejtim Kroacia ka paralajmëruar se dhe ajo nuk do të mund të ishte të rinjtë duar kryq. Ka pretendime për pjesën e banuar me Kroat. Ndërkaq, insistimi i ideologëve serb për shtrirjen e kësaj platforme drejt veriut të Kosovës nënkupton shumë më shumë insistimin për të siguruar Sanxhakun dhe bashkimin me Malin e Zi me kusht që të dalë në Adriatik. Ëndra për dalje në Adriatik në Durrës tashmë është e përmbyllur, si e shi takon në sitarve të historisë, por Serbia ka pretendime të hapura që në 5 mënyra, 5 variantet ndryshme, se cili skenar më i zi se tjetri, ta bëj Malin e Zi po thuj se inexistent. Skenari par tashmë është i njohur që nënkupton një parazvlerësim paka shumë me Macedoninë duke pozicionuar popullsinë etnike serbe në Malin e Zi si etni shtet ndërtuese. Ndërkaq mos publikimi i censusit deri tashmë flet se llogarit duket të jenë krejtë në interes të Beogradit, sepse mbi 50% si që informojnë, si që ka informatat të brendshme, e popullsisë në Malin e Zi ka deklaruar gjuhën e vetë antare si gjuhën serbe. Gjuha fundja është përcaktuar si kryesori kombit. Ndërkaq, variantet tjera që flasin për ndarjen e respektisht për krijimin e një asociacionit komunën e serbe në Malin e Zi janë më një ndarje e butë, por gjithsesi garanton dalje të Serbisë në detin Adriatik. Çështja mbetet thjesht çështja e Kosovës, respektisht e veriut të saj, dhe prandaj është intensifikuar lufta hibride dhe mundësit
janë paralajmëruar mundësitë e përsëritjes së veprimeve të ngjashme si ajo në banjë, respektivisht banjës, të 24 shtatorit. Duke parë pozicionin geostrategjik të malit zi, duket se në këtë moment ajo është një ndër interesat kryesore për daljen në det. Çka mendoni, a do të ketë një ripozicionim të politikës malit zi edhe në formë politike me u shkëput për Evropës, të ndoshta me aspiru nga Rusia? Unë mendoj që me kthena pak të lëvizja kofeve, ndryshimi kofeve. Unë mendoj që këto janë papranueshme për qoftë për Bashkinë Evropiane, po edhe më tutje, edhe më gjerë, sepse ne e dimi jo, nuk janë këto mosmarrveshje apo mos themi gërshetime të interesave të shteteve, jo vetëm në Ballkan, po edhe më gjerë. Kemi edhe raste të tjera në qoftë në nivel global që është e diskutueshme pika kufitore apo vija kufitore, kështu që këto ndryshimi i kufive janë proces ose projekt i rrezikshëm, sepse atëherë çdo kush do të shfaqë epshen e vet apo interesat e veta që të bëhet ndryshimi i kufive jo vetëm në Ballkan, po edhe më gjerë. Nuk mendoj që do të ndodhë kjo, po çse Republika Srpska apo qeveria atje këtë rast me krye me Dudikun, edhe qoftë edhe politika sërbe, këtë rast sërbe e Sërbis, bëjnë një shkëputje apo një shpallje të njashme të Republikës Sërbska, unë besoj që kjo do të ishte një dëm i madh për vetë Sërbin, edhe për vetë popullin sërb, qoftë edhe në Bosnjë, për arsye se kjo do të thotë që mbyllja e derës për antarësimin në organizatat e ndërkombëtare të përfshirë këtu edhe BE-n këtë rast. Por, si duket orientimi i tyre vetëm se po vret, qofti shtetit sërb, qofti popullit sërb? Sa i përket lufta hibride është permanente, deklaratat bombastike qoftë kontestin politik, ashtu edhe në kontestin e sigurisë, kemi sot jo vetëm në Ballkan, po edhe më gjerë. Ne edhimi për shembull situatën që është në lindjet mesme, edhimi situatën edhe qofta që në pjesën e Azis, ku zakonisht janë deklarimet apo lufta hibride është permanente ose është prezente. Po të kthejmë të situata, a ka interes Serbia të ndalje në detjen Adriatik? Po, çdo herë. Por antarësimi i, prapo thamë, investimi edhe i Bashkisë Evropiane, po edhe vetë shtetit e Malit Zi në strukturat pro-përëndimore, këtë rast, nuk besoj që mund të ketë ndonjë shim, apo një sepse ka kostë në madhe. A konsideron edhe në këtë pik, zotri Ramabaja, a konsideron edhe në këtë pik një qëndrim pro-përëndimor të Malit Zi, duke i pa edhe lëvizit e fundit qytetërore që i po i bojnë? Mali Zi ka ndryshua komplet në orientimin e ti politik strategjik këto dy vite të fundit. Nuk do të harrojmë se shkurja në opozite Gjukanovicit e ka dëmtuar krahon independentist të Malit të Zi. Fundja ishin minoritetit shqiptare dhe boshnjaka ato që i kishin garantuar pavarësin Malit të Zi në vitin 2006. Rikëthimi në pozicionin pothuese në prang të shpadjes e pavarësisë e Malit të Zi në vitin 2006 është rezultati të ngulljes ruso-serbe pikrisht për të instaluar prezenca në ruse në Balkan. Kufit nuk mund të ndryshohen pa luft, por duket se Serbia nuk e pranon që shkërmoqja e tërsishme e Jugoslavisë ka përfunduar. Ata prandaj kanë investuar në dekadën e fundit kaq shumë në armatim, ndërka që këto tri vjetët e fundit kalojnë shifrat për 1 miliard për çdo vit që Serbia investon. Nëse gjithnaj arsenal armatimesh nuk është bërë për qëllime të thjesht strategjike dhe zgjerim të hapësirës jetësore, atëherë për çka? Zotri Ramabaja, nëse i kthehemi historisë, pra shpërbërjes së Jugosllavisë, ajo ndodhi me rebelimin e disa vendeve të banuara nga serbët. A pritën rebelime të tilla të ndodhin në rajon, qoftë në Kosovë, qoftë në Bosni apo Hercegovinë, qoftë edhe në Malë të Zi, nga ky komunitet? Edhe të kemi kësaj lloj të agravimit situatës. Serbia praktikisht tentoi të aplikoj po të njëjtën metodë në më 24 shtator, duke shpresuar shumë se sjellja e një
si thuash grupimi 50 apo 100 veta sa ishin ata nga Serbia me armë pak a shumë të ngjashme, me uniforma pothuajse të ngjashme me ato që i kishte dërguar Rusia në Ukrainë, në Krime, do të krijonte predisponim pozitiv për një kryengritje në veriun e Kosovës. Por me këtë veprim ajo dështoi sepse popullësia serbe në veriun e Kosovës nuk ishte predisponuar të bashkohej një aventurë të asaj natyre. Por nëse në Krime Rusia i arriti kësaj aventure duke bërë akt kryer në vitin 2014 pushtimin e Krimes, ishte predisponimi pjesërisht i mirë i rusisht folësve në Krime, por edhe heshtja totale perëndimit, mungesa e agjendës gjeopolitike e Evropës dhe perëndimit përgjithsisht në raport me Krimen dhe Ukrainën në tërsi. Në rastin konkret në Ballkan, gjithashtu kemi një mungesë theksuar të agjendës gjeopolitike të Bashkimit Evropian dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe një krizë të thellë se si të veprohet në raport me Serbinë, respektivisht politikat hegemoniste të saj. Merreni me mend çfarë do të ndodhte vepronim ne me një njësi të tillë ushtarake në diku në ndonjë katum në Bujanos, në Konçul, për shembull, ose diku në Gjashu. Do të ngritej në këmbë me këshill të sigurimit me gjithë, por Serbia po tolerohet për shkak se pastra gjeopolitike dhe natyrisht për shkak pozicionit gjeostrategjik që ka. A mendoni që do tolerohet një soj nga bashkia ndërkombëtare, zotri Ramabaja, a mendoni që do tolerohet një soj nga bashkia ndërkombëtare dhe pas datës 4 dhe 5 maj, duke ditur që një paralajmërim të tillë dhe botën serbe si nocion e kishte përmendur Miloševiqi në vitin 1989? Dhe apo krijon një konotacion të njëjtë në kuptimin që Serbia dhe sot ka drejtimin e njëjtë sikurse kishte në vitet 80-90? Nuk ka ndryshuar asgjë, ata po në platformat e tyre ideologjike dhe sidomos në rrafshin hegemonist, vetëm e kanë thelluar, si thuash, konceptin për zgjerim të plot, për te mundësive reale, sepse që është vërteta demografia serbe është në rrudhje, por ata gjeografinë e pretendojnë. Dhe gjithsesi 4 dhe 5 maj është shenjë i alarmit për ata që duan të ruajnë rendin evropian në këtë pjesë të Evropës juglindore. Unë kam dozën time kritike të dyshimit se Serbia nuk do të mund të bënte një hap të tillë pa sinjale pozitive nga element veçantë nga një lagje shtetësh të Bashkimit Evropian. Ju thuani se ka për krajnë e Bashkimit Evropian, për ndryshe zota bënte një gjë të tillë? Zota kishte guximin? Jo, thash, e një pjesë të Bashkimit Evropian, sepse ne jemi dëshmitar që Serbia është toleruar te mase, Serbia është përgdhelur vazhdimisht, Serbia është mbështetur edhe në rrethana kur de facto dhe duhet të ndëshkohej për shkak të dy gjenocideve që ka kryer aty në Bosnë dhe këtë në fundmi në Kosovë, me gjithat ajo është toleruar, është mbështetur në rrafshin armatimit, për shembull, ata kanë ter armë, jo vetëm prej Kinës dhe Rusisë, por edhe prej Francës, edhe prej Gjermanisë, edhe prej vendeve tjera, kështu që gjithë ky arsenal i mbledhur i armëve nuk është mbledhur aty për të ruajtur si në muze. Po kush janë ato shtete që po ja japin këtë përkraje? Kush janë ato shtete i nderuar? Unë kam parasysh se jemi në prag të një denazifikimit teksuar të shoqërisë në Evropë. E djathta ekstreme ka marrë vogë gjithandej, madje edhe në vendet ku dikur ishin të njohura si demokraci liberale par excellence, si Danimarka, për shembull, ose Holanda, e tjere tjere. Ndërkaq për Italinë edhe Francën, mos të flasim aty për një fije peri, mund të ndodhin ndryshimet të theksuar si që ka ndodhur edhe në Hungari, për shembull, ku kemi inaugurim të plot të autoritarizmit që pak e dalon nga fashizmi modern. Madeleine Albright paralajmëronte se heshtja e demokracive liberale në raport me inaugurimet e autokratëve të tipit të fashizmit modern si Albright e tjerë
si organe tjerë, ka dëmtuar rënd demokracinë liberale dhe ka vënë pikpyetje perspektivën e saj. Zotri Rama Abaja, ju faleminderit shumë për këtë lidhje direkte në Kosova Today sot. Lutem, miropafsh. Faleminderit. Atëherë, zotri Zeinullah, çka pas 5 muajit? Se na ramen dëgju shumë, zotri. Na ramen dëgju shumë, po do të kemi rastin me i përmblidh disa gjëra. Cilat janë? Unë ndëgjova edhe me vëmendje, zotri Rama Abaja, edhe pse ndo pika kishte drejt. Po flasim pak më shumë kontekstin e sigurisë, jo atë politik. A pritën veprime të menjëhershme pas 5 muajit, në qoftë se vetëm të kthejna pak tek kjo pjesa e përgdhëlljes së shtetit serb nga Bashkia Evropiane, qoftë edhe nga shtetet tjera ndërkombëtare. Po, është bërë një përgdhëlje, është bërë një unë mendoj se apo Hungaria është një prejatimin shtetit ose nuk po potencoje ekskluzivisht vetëm një shtet, po në përgjithësi kanë qenë politika të cilat Bashkia Evropiane, qoftë edhe politika perëndimore, është e interesuar që Serbia të jetë në xhirin e saj. Kështu që po janë bërë tolerime, janë bërë përgdhele, ne patëm edhe reagimin e nënkryetares së Parlamentit Evropian që e bëri që përgdhela është bërë tepër përgdhela e Serbisë këtë rast, edhe dinamika e jetës ditën e sotme, besoj që e ka bërë që më institucionet ndërkombëtare nuk do të kenë ku edhe mundësi që të bëhen këto përgdhelje, sepse thuani se do të reagojnë pas 4 dhe 5 maj. Sa më zgjatë lufta në Ukrainë këtë rast, mes Rusisë dhe Ukrainës, mundësit për destabilizim të rajonit në Ballkanin janë më të mëdha. Arsyeja është se fokusi i global është i përqendruar atje, edhe destabilizimi i rajonit këtë rast ose humbja e fokusit të luftës në Ukrainë prej Rusisë, nuk kupton që të bëhet edhe një po sa i përket armëve, kthejmë për blerjen e armatimit është rregulluar me, domethënë me konventat ndërkombëtare kjo çështje se kush prej ku ka drejt me blerje dhe në reputacioni i shtetit këtë rast. Unë jo vetëm armatim, a do të përdoret pas këtyre datave? A mendoni se gjithçka po lidhet duke filluar nga konflikti në Ukrainë, pastaj dalja në detin mes dhe i përmes malit Zinë Adriatik, edhe armatosja, plus edhe 5 maj. A mendoni se krej këto data po lidhen, apo vetëm është një kohë qitinë? Unë mendoj që antarësimi i dy shteteve të reja këtë rast në NATO, këtë rast Finlanda dhe Suedia, e ka japë një mesazh të fortë në nivel botëror se sa është e fortë këtë rast organizata politiko-ushtarake NATO në nivel global. Edhe unë mendoj që nuk do të ketë kthim mrapa, që të kthehet edhe bëhet një kthim mrapa në Ballkan. Këtë rast konkretisht shteti i Malit Zi nuk besoj që do të paguon këtë kosto kaq të madhe për që ka bërë për të antarësuar në NATO edhe të kthehet mrapa. Këto janë politika, ne e dim, politika sërbe shkojnë dhe më larë. Por shambull dhe mbajtja konferenset nga Ministri Mbrojtjes së Sërbisë me aleatet e vetë ose akademik prej shtete aleate dhe deklaratën të cilën e nënshkruajtë në që shpërbërin e NATO-s, bylla e kazerma apo kampeve ushtarake të Amerikës, jo vetëm në Ballkan, po edhe në Evropë, këto shkojnë për të idesë, fantazën, të thëmë, të ideologjisë politike dhe Sërbisë. Nuk besoj të unë e mendoj që trazira mund të ketë në sukur në rastin në Bojnskës, ose edhe me grupe dhe më të vogla, po këto zakonisht përdoren jo strukturat legale të sigurisë, zakonisht përgaditën strukturat ilegale që të bëjnë një akt terrorist sikur se që ka ndodhe në shtator vitit kaluar në Bojnës. Inderuar, faleminderit shumë që ishe sot me ne. E vlerësojmë shumë kontributin tuaj. Kjo ishte e tëra që kemi përgaditur për këtë blok të emisionit Kosova Today. Pas pak flasim për dënimet në komunikacion. Por fillimisht ndjekim pak marketingë.